Ambasadori amerikanen e NATO, Julian Smith, ka konfirmuar gatishmërinë e Aleancës Veri Atlantike që të ndihmojë KFOR-in për të përballur me sfidat eventuale. Duke folur para gazetarëve në prag të takimit ministror në NATO, ambasadorja Smith ka thënë se të gjithë në aleancë me shqetësi monitorojnë situatën në teren në Ballkanin Perëndimor. Ne kemi qenë të shqetësuar për shenjat në rritje të paqëndrueshmërisë dhe disa pika ndezjeje ku se rezultat pam rritje të dhunës, deklaroi ambasadorja Smith. Duke konfirmuar shtimin e numrave të ushtarëve të KFOR-it në Kosovë, Smith tha se mbesi në kontakt me komandantin e forcave të NATO-s për Evropë për të parë nëse ai beson se duhet të kërkohet diçka shtesë për forcat e KFOR-it në teren. Kjo është një zonë e fokusit për aleancën dhe ne do vazhdojmë të përcjellim situatën në rajon dhe të kërkojmë depërshkallëzim, u shpreh ambasadorja Julian Smith. Rruga e vetme drejt normalizimit sipas saj shkon nëpërmjet të dialogut të Brukselit, proces ky, siç konfirmon ambasadorja amerikane, e ka mbështetjen e gjithë NATO-s.